Buçim në Po, Bu se mbaj mend. C H C H I Bu C H I E, po, po. podcast. Që të hysh në politikë ti duhet të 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 kesh arritur diçka në jetë. Të ke edhe diçka çfarë t'i japësh shoqërisë. Se unë gjithmonë i lidh gjërat me me arsimin sepse është fusha që unë njoh më shumë dhe nuk jam gjitholog që të flas për të gjitha uh, fusha. Gati çdo vit nga Shqipëria largohen rreth 40-50 mijë veta, ki parasysh me dokumenta, se ata pa dokumenta nuk kapen si. Mos të keqe babai, të keqe nëna, mos u bëj kështu, mos u bëj ashtu. Kur je Po po në po nder muhabeti, që po pëlqeni vet, që dardha në po dardhë. për uh, le të themi studentët e gjimnazit dhe të vjeçares ja është marrë matematika një personi që përgatitet për elektricist apo për uh, hidraulik. Ne si shqiptar uh, uh, nuk e duam arritjen e njëri tjetrit. Sot askush nuk flet që në fakultetin e mjekësisë apo në universitetin e mjekësisë nuk vinë pedagogët në mësim. Ë, Është është problemi i inferioritetit që ne kemi. Ne vlerësojmë çdo gjë të huaj. Buçim në Po, se Bu mbaj mend. C H C H I Bu C H I E, po, po. podcast. Saturni dhe Media Markt këtu shumicën e gjërave online është e vështirë, vajta në tre dyqane nuk ishte në stok, është Se çudi ke e madhe. problem, nëse na ndodh ndonjë gjë, e do ne rregullojmë. Ti je në Gjermani apo jo? Unë jam në Gjermani, në Berlin. Ah, nice, shumë nice. Ti je në Zvicër apo jo? Më sa Unë eh, momentalisht jam në Shqipëri, po jo, eh, do unë jam edhe në Zvicër. Po shpenzoj shumë kohë në Shqipëri. e kam bërë. E kam bërë. Është një nga arsyet kryesore, domethënë. E para fare, Talon, të mirë se vjen. Të falenderoj që e gjete ose e bëre kohën për të ardhur në Buçi Podcast. Është kënaqësi të të kem edhe shpresoj të të qullisim ndonjë gjë sot se kam disa brenga unë si e, publik i gjerë, si njeri i thjesht, si një njeri mesatar në jetën e përditshme, domethënë, edhe kur shikojmë disa gjëra që qarkullojnë nëpër media, tek tu, rrjetet sociale etj etj, edhe pse jemi larg në fundin e fare do thonte një tjetër por e këtyre që duhet apo. Ti je në Berlin valla shiko punën tënde, ç'punë ke ti, se ç'a bëhet te. Ju e keni Po, po, mbledhur madje. unë të falenderoj për ftesën edhe shumë mirë që bisedojmë. ë, jo vetëm si dy shqiptar, po si dy shqiptar që edhe e di se ç'do të thotë emigracioni. Dhe ndoshta këtu diskutojmë edhe pak se çfarë do të thotë që të jetosh në vend tuaj, por të vuash vendin tënd. Uh, fakti që ne dy uh, jemi prezent në Shqipëri, pavarësisht se jetojmë në shtete uh, të tjera, do thotë që e duam vendin, na brengos diçka, na merr malli dhe shyqyr që kemi edhe pjesën si thuash e digitalizimit sot që na i mundson të jemi prezent në një farë mënyre. Kështu mendo, kështu mundohem dhe unë gjithmonë ta shes nëpër tavolina ose kur më pyet ndonjë njeri, po me thënë të drejtën, unë e di që okay, duhet të injorojmë shumë gjëra, duhet të mos i marrim gjitha gjërat seriozisht, po një herë të vret fakti që të thonë, po ri budalla, pse nuk sheh shikon punën tënde? Ç'të duhet, ti do dalësh ti do kritikosh, do dalësh ti do thosh pse s'ka siguri në ndërtim, do dalësh ti pse do thosh pse s'ka licencim për e, elektricista etj etj. Edhe E gjitha ajo dë- dëshira ndonjëherë domethënë që të flasë për ato gjëra. Se unë zgjidhje nuk do jap, se ku e gjeta unë zgjidhje, domethënë ideja është që thjesht të debatojmë e të shohim çfarë çfarë del në fund, po edhe edhe ve- vetëm fakt që përmend diçka, fakti që të intereson diçka, domethënë ndonjëherë të të prijen krahët. Se nuk është vetëm një brez i vjetër, është janë bashkëmoshatarët e mi, janë madje ndonjëherë edhe më të rinj se sa mua që ka një lloj mendësie që i përket eh, nuk e di, 30, 40, 50 viteve përpara, është kjo është pak e trishtë, edhe e frikshme në një kohë. Ë, është shumë e vër- vërtet Leon. Në radhë të parë, ëm, të si thua, të evidentosh gjërat është fillimi i problemit. Se fundja fundit duhet të evidentosh problemin që të fillosh ta zgjidhësh atë. Ëm, e dyta, unë mendoj që ne kemi të bëjmë me një problem sistemi, se fundja fundit njëjtit individ që këtu nuk bëjnë asgjë, kur shkojnë jashtë dhe futen brenda atij sistemit jashtë, atëherë fillojnë që të sillen njësoj si qytetarët e tjerë europian. Ëm, dhe ne besoj duhet ta ndryshojmë këtë mendësim që ë Shqipëria s'bëhet apo Shqipëria nuk mund të ndryshojë. Patjetër që ne mundemi ta ndryshojmë Shqipërinë, patjetër që Shqipëria mund të bëhet një vend si Bashkimi Evropian, por duhet të fillojmë të kërkojmë. Edhe në edhe në vendet ku ne jemi, në Gjermani, Zvicër, por nuk u qave dhe nuk kërkove, nuk të në sjell diçka ë më shumë. Është si punë e e punës, për të rritur në hierarkinë e punës, duhet të punosh më shumë, duhet kërkosh që ë, atë pozicion, atë pozicion që ti do ë ë, ti trokasësh, duhet të arrish disa gjëra dhe një gjë e tillë duhet të funksionojë edhe në në vendin tonë. Ne duhet të do, domethënë derë pas dere, domethënë ose të respektojmë hierarkinë, se ne jemi mësuar, unë e dija se funksionon, të kërkojmë shtetit, shteti e ka fajin. Edi Rama, t'i bëjë Edi Rama të gjitha këto. Po sepse ne kemi kultin e individit dhe ky është problemi jonë. Ë uh, nuk ka shoqëri të shëndetshme kur kemi kultin e individit, uh, si thua, fenomeni që drejton shoqërinë shqiptare. Ne të njëjtën gjë kemi pasur me Enverin, kemi pasur me Fatos Nanon, kemi pasur me Sali Berishën, vazhdojmë ta kemi me Edi Ramën. Dhe ende ne si shoqëri presim që të kemi një hero që të na shpëtojë nga këto mëkate, se në mungesë të këtij heroi ne nuk bëjmë ndonjë gjë. Dhe kështu na erdhën të gjitha personat që kanë krijuar kultin e individit. Pra vetëm unë mund ta ndryshoj Shqipërinë, kur në fakt është sistemi që rregullon një vend. Çdo person po t'i japësh pushtet të pafund, më beso, sado i drejtë të jetë, do e shfrytëzojë sistemin. Uh, sikurse edhe është uh, këtu në Shqipëri vjedhin, kur vjen në sistemin që ka rregulla dhe kontrolle, nuk vjedhin dot. dhe uh, patjetër po e le si thua të lirë sistemin, çdo uh, njeri sikurse thotë edhe vetë uh, uh, kryeministri jonë, që ja që në Shqipëri edhe ata që vijnë nga jashtë korruptohen. Pse? Se është sistemi i tillë. Dhe duhet fillojmë të ndërtojmë sistemin. Unë e shoh shumë ë uh, edhe me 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 një, me një aplikim që kam bërë në Shqipëri. Uh, kisha dëgjuar për shembull që ka probleme me njohjen e diplomave dhe titujve akademik në Shqipëri kur ti ke studiuar jashtë. Dhe thash të dëgjuarit nga realiteti janë dy gjëra ndryshme, po e fus dhe unë dhe nuk e kisha fare probleme dhe të mos më njihnin diplomat. Dhe është tmerr. Do ne si Shqipëri kemi, uh, si thua si vend kemi firmosur konventën që i njeh diplomat e Bashkimit Evropian apo të vendeve të OECD-s dhe ti dorëzon një diplomë që vjen nga le të themi Oxford, Cambridge, Stanford, Harvard, Berna, Berlini etj etj dhe këta të ministrisë thonë, jo, ne do kërkojmë një email verifikimi që të na i verifikojë që kjo diploma, pavarësisht se ke marrë vulë apostile, është është reale. Më kupton se ku ne shkojmë dhe është aq absurd situata ku ata nuk kuptojnë ose e bëjnë me vetëdije që askush nuk të jep informacion në rast se personi nuk e kërkon sepse janë drejta personale. dhe dhe gjithmonë këta të ministrisë thonë nuk po e njohim diplomën se s'na ka kthyer përgjigje ministria, ndërkohë që ata e bëjnë vetë një gjë të tillë. Pra, ë në qoftë se do kishte protokolle kjo ministri, që nuk e linte atë uh, personin që punonte në ministri të abuzonte me fuqinë që i ka dhënë shteti, atëherë ne do kishim një rrugë shumë të drejtë brenda 45 ditëve, 30 ditëve që jep ligji duhet njihte, sikurse unë dhe ty kur kemi shkuar jashtë shtetit, nuk e ka vënë në diskutim institucioni atë dokument që na ka dhënë shteti shqiptar. Do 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 të zgjerojmë që më shumë te kjo uh, pjesa po para të bëjmë të bëjmë një rikthim të vogël, domethënë se un kam një audiencë që është edhe normalisht pak më e vogël në moshë sa unë, edhe me gjithë respektin pavarësisht se sidomos në periudhën e fundit ke qenë shumë aktiv domethënë edhe në shumë emisione, jo të gjithë, ne sidomos brezi më i ri ndjekim ekranet domethënë edhe uh, me me shumë të drejtë dikush do thotë, "Ore vlla, kush është ky mo plak?" Ka erdhi ky, pse doli, pse flet kaq bukur, pse flet kaq pastër, pse e ka këtë shqipen kaq standarde, pse nuk ka disa fjalë kështu um, le të themi teatrale si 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 lideri suprem, domethënë që bën bën atë pseudo karizmatikun, domethënë. Pse ky njeri flet në mënyrë kaq neutrale dhe fikse ti këto probleme. Kush është Taulant Muka? Unë të falenderoj në radhë parë. Uh, unë jam një studiues, një person që kam mbaruar mjekësinë në Shqipëri, uh, më pas kam zgjedhur kërkimin shkencor, kam bërë doktoraturë, postdoktoraturë në uh, Hollandë, në Universitetin Erasmus, kam patur eksperienca kërkimore në Cambridge, Harvard, Stanford, kam pasur grupin kërkimor dhe kam qenë profesor i asociuar në Universitetin e Bernës për 5 vite. Uh, Dhe gjithë puna ime kërkimore ka qenë në fushën e epidemiologjisë, në fushën e diabetit, shëndetit të gruas. Dhe kam qenë një person aktiv në shoqërinë shqiptare, kryesisht ndaj plagjiaturave, ndaj diplomave falso, ndaj të vetëquajturve profesor, por që nuk kanë një kontribut shkencor, etj etj, me qëllim që të ndërtoj ndërgjegjen shqiptare që ne jetojmë në një errësirë për sa i përket zhvillimit intelektual. Por, do, duke folur për karrierën time, po, është një karrierë që lidhet fort me shkencën, dhe për shkak sepse sot e di shumë mirë se çfarë do të thotë shkencë, e ngre zërin në diskursin publik me qëllim që. Atë që unë kam mësuar ta ndaj. Ne si shoqëri nuk kemi mësuar atë që e mësojmë me ndaj. Ne e mbajmë kështu të izoluar që ta kemi për veten tonë dhe mundësisht ia japim vetëm djalit, vajzës, xhaxhait, do ta mbajmë si pushtetin tonë. Ndërkohë që fuqia e dijes është ta ndash. Domethënë, nëse unë si Taulant, nesër pas nesër kur dal në pension, do krijoj ose do do investoj te disa të rinj që do jenë më më të mirë se unë, ai është gëzimi më i madh. Se kjo do të quhet zhvillim. Në rast se unë, edhe unë, nëse doja të isha, si thua, uh, i pushtetshëm nga ana ekonomike, nuk kisha pse ngrija zërin. Me këto arritje që unë kam, mund bëja një pak, siç ish, siç ai pozicioni që mora në zëvendësministri, bëhesha i pasur, po kjo nuk është pasuri për shoqërinë, kjo është pasuri individuale dhe fatkeqësisht shumë veta kanë zgjedhur uh, rrugën uh, e uh, që çon. Po ajo histori se u bën disa vite nga ajo pjesa e ministrisë. U bën gati 4-5 vite se 5 u kaluar, ka kaluar shpejt. Ka sa shumë ka sa ka ikur shumë shpejt, duket si Kur shikoj dhe veten uh, videot uh, kujto, kuptoj dhe se sa energji ndryshe kisha, se isha në një moshë më të re. ë uh, ndoshta edhe më çapkën në kontekstin e e, e guximit apo artikulimit që merrja, por që kanë ikur, kanë ikën koha shpejt. Je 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 në liri të flasësh pak domethënë që ça pse qysh tek. Patjetër, unë s'kam doreza. Uh, unë jam person që nuk flas, uh, nuk kam frikë ndaj pyetjeve që më bëhen dhe Ç'ndodhi ne thjesht do të dim një njeri normal, domethënë që mund të ketë parë, mund ta ketë ndjekur atë moment, thjesht do të di, ore, çfarë ndodhi vërtet, domethënë çfarë është e vërteta e vërteta, se e ke parasysh atëherë jo vetëm që dolën figura nga politika që thanë gjëra, po kishte edhe gazetarë edhe televizione që kishin mendimin e tyre, domethënë. Ishte një një dhjet unë qëndrova 10 ditë si zëvendësministër dhe 10 ditë më mjaftuan të kuptoj që aty ishte lemeri, domethënë ishim 100 vite mbrapa në ndërtimin e shtetit. Uh, një shtet që nuk ka protokolle, pra bën takime dhe nuk dokumentohet. Një shtet që komunikon me WhatsApp-e, pra që të vije takim me uh, me si thua pjesëtarët e ministrisë, duhet të fliste me WhatsApp dhe çdo vendim që merrej nuk e nuk e gjurmoje çfarë kishte ndodhur si proces, që të mos kishte përgjegjës përgjegjësi. Ë dhe ishte si thua dhe ki parasysh që zëvendësministri ishte dhe është një pozicion që nuk ka as të drejtën e firmës, pra është thjesht një person politik që ka vetëm fjalën, por që më shumë është një person që shërben si sekser. Me aq sa unë arrita të kuptoja dhe sigurisht që unë nuk kisha nevojë të bëja as sekserin dhe për sa kohë nuk m'u dha mundësia për të bërë atë që doja, që të bëja si thua vetingun akademik me qëllim që Universiteti i Tiranës të ketë ikona në shkencë që uh, kur vete një student për në atë auditor të frymëzohet sikurse frymëzohemi ne kur vemi në Berlin, kur vemi në Zvicër, kur vemi në Hollandë etj etj, sepse ka shumë shqiptarë dhe ne shqiptarët mund të bëhemi njësoj si ata në arritjet akademike. Dhe që të them um, ditën e fundit që ka qenë një edhe nga një nga ditët që shumë intense që ndodhën shumë gjëra dhe uh, aty vendosa dhe të jap do, dorëheqjen, uh, ka qenë uh, ceremonia e diplomimit tek uh, uh, histori filologjiku. Uh, më kishin ftuar si zëvendësministër që të merrja pjesë në ceremoni, zhvillohej te amfiteatri i liqenit dhe jepeshin diplomat e masterit, pra ishte ceremonia e diplomimit të masterit. Don ka qenë e tmerrshme sepse fillonte me uh, ajo ceremoni, pra niveli master, fillonte me uh, me recitime, me vjersha për Skënderbeun, me vjersha sikur ishe në 8 vjeçare. Uh, më pas, nga që ishin 7 a 8 profesor, ki, uh, në ceremonitë e diplomimit ndërkombëtar zakonisht vetëm njëri flet dhe ftohen zakonisht është i, i ftuar, pra i huaj që ka ka arritur diçka në fushën përkatëse. Po ki parasysh në Shqipëri janë gjithë të rëndësishëm dhe të gjithë duhet të flasin në atë ceremoni. Dhe ë por domthon kjo nuk mjaftonte, po më thanë që meqenëse je zëvendësministër, të lutem tha a shpërndan tha diplomat e ekselentëve, sepse do i pëlqente që të vinte nga zëvendësministri. Po patjetër është kënaqësi. Dhe çudia më e madhe ishte që nga 100 a 120 studentë që diplomoheshin, ishin 50 apo 60 diploma ekselente. pra ne ne prodhojmë aq shumë ja, ekselent. Shqiptar, ky popull pellaz kaq i ditur. Pikërisht prodhojmë aq shumë ekselent sa edhe sa don nuk kemi të gjithë janë ekselent, por ku t'i çojmë gjitha ekselent. Pikërisht. Dhe unë atë uh, kur isha mbaj mend që nga ajo ceremoni isha aq i si thua i tromaksur, sa që uh, i thash pasi dash dash diplomën e dytë thash të lutem unë do vazhdoj thash sepse kam angazhime të tjera se s'mund të dorëzoja 60 diploma ekselentësh. Dhe u trëmbaksa aq shumë sa harrova dhe çantën edhe gjithë pjesën tjetër, u ktheva mbrapsht t'i merrja. Po na duhet honorar zotëri, thosh lodhje fizike se një 30 15 hajde de, po 60 tani jo, bie kesh me orë të tëra atje. Është një hipokrizi totale, gjithë si thua vlera institucionale apo intelektuale që ne kemi si shoqëri. Pra për ne më shumë ka rëndësi që të të thërritem jurist pavarësisht se sa vlej unë si jurist. Për ne ka më shumë rëndësi të kemi atë titullin doktor pavarësisht se i shërbej apo jo pacientit dhe shoqërisë. Ë dhe kjo më pas ka hequr gjithë sistemin e vlerave sepse të gjithë luftojnë që të marrin atë titullin uh, doktor, profesor etj etj dhe ta shfrytëzojnë atë titull për të qenë një sistem validimi, uh, vetbesimi në shoqërinë ku ne jetojmë dhe më pas duke sjellë edhe ato fenomenet e, e shëmtuara të korrupsionit, të etj etj që tashmë që që ti di. Jo. Që ne jemi ku thërret qameti, unë e di, e kupton, po shpesh herë kur dëgjon anekdota të tilla, domethënë si nga ty si nga personat e tjerë që mund të kenë pasur eksperienca të ngjashme ose le të themi relativisht të ngjashme në fusha të tjera, domethënë është prapë argëtues. Po ma, ma argëto pak të mendimin. Ti stud shkollën e ke bërë vetë. Kërkimin e ke bërë. Doktoratur, studime etj etj. Ç'punë ke ti me ta valla? Çfarë pune të prishin ty këta? Po është çdo unë jam i atij mendimi që çdo person që ka investuar te te vetja e shqetëson shumë ajo që e rrethon ë dhe për më tepër familja ku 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 është lindur. Ë për mua të mos kujdesemi për Shqipërinë është si të mos e, e vrasim mendjen për familjen, mamin dhe babin, motrën dhe vëllain. Se fundi e fundit është është Shqipëria është vendi ku kemi lindur, ku kemi rritur, ku jemi ngjizur në form në formimin tonë kulturor etj etj. Dhe rrjedhimisht duhet mbajtur fort, e për më tepër kur flitet për një vend që t'i ofron të gjitha nga aspekti i natyrës edhe i burimeve dhe i mundësive në qoftë se ne do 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 investonim si shoqëri. Dhe është ajo që unë thash që në momentin që ti je një person që ke investuar te vetja do ta ndash të, sepse unë nuk kam frikë nga konkurrenca. Unë gëzohem nga konkurrenca. Do në qoftë se një nga problemet që kam unë në Shqipëri është që nuk gjej nuk gjej të ngjashëm apo më të mirë se vetja për diskutuar, debatuar në mënyrë konstruktive të ndërtojmë gjëra në lidhje me shkencën, pra në profesionin tim. Por unë sa herë që vete në qarqet akademike, dëgjoj rektorët dekanë sikur janë në kafene, që flasin për uh, partitë, që flasin për votën, që flasin si ma hodhi ky, si ma ti nuk flet as pak në Po ti pse flet për votën? Po ti pse nuk flet ti me ata për votën? Po nuk kam nevojë, sepse nuk është vota që e bën shtetin. Po si do gjesh punën ti po fole për partinë? Universitetin. Të gjithë janë janë të uh, po këtë është kjo është problemi që ne, ne jemi dhe shteti që flasim për shumë. Unë kuptoj si ke çarë në jetë pa folur për partinë. Bravo të qoftë. Po ja shyqyr Zotit që më është dashur të eci dhe, dhe jashtë dhe të të jemi vetë aty që jo, shumë pak veta flasin për partinë. Ne jemi shteti që është shumë është shumë shumë qesharake, domethënë është shumë e trishtë. Unë mundohem gjithmonë që të, që ta ta të të të, të me zor të gjesh pak shaka edhe të tepruara ndonjëherë, po është kemi arritur në një farë lloj pike, domethënë që mm, sidomos edhe me këtë gjën që po ndodh tash me këtë debatin rreth gjuhës, domethënë dhe atë listën shumë të bukur që ti kishe nxjerrë dhe kompliment për atë unë fatkeqësisht në atë listë ishin një një ose dy persona që Unë i kam shumë për zemër, edhe i pëlqej, edhe kam lexuar punët e tyre dhe jo domosdoshmërisht të paktën në sytë e mi, në anën subjektive, se unë nuk jam ë le të themi kritik, po më kanë pëlqyer dhe më janë dukur deri diku shkencore. Mua më pëlqejnë këto gjëra, si inxhinier më pëlqejnë gjëra që janë kështu. Me që ke një source, ke një burim, domethënë edhe janë të shkurtra. Por për ta lidhur të gjithë gjën bashkë me plagiaturat, bashkë me profesorët që nuk bëjnë asnjë gjë, Edhe kupa e mbushur për mua ishte tek një shtresë le të themi që ne shikojmë sipër, ne të paktën unë i mbaj si personazhe që kanë dy lek në kokë më shumë se sa unë, që kanë një farë lloj eksperience më të gjatë se sa unë, që kanë bërë diçka më të madhe se sa unë ç'kam bërë unë deri tani të paktën, edhe që minimalja, që kam diskutuar dhe një episod apo dy episode më përpara, më fal, minimalja. Unë pres që këta individë të jenë njerëz të hapur në mendje për mendime të ndryshme. Edhe në qoftë se vjen një Bleon Hasani nga Berati apo një Agron Dalipaj që nuk e di nga është me gjithë respektin për Dalipaj, edhe gjën më idiote të thonë, unë nuk e kuptoj si një akademik, post akademik, profesor apo njeri i shkencës apo vërja emrin si të duash, një njeri që ka bërë një shkollë dhe është dikush, i ka një status, ka një emër, të bëjë peticion për të mbyllur gojën, sikur ne jemi në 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 Korenë e Veriut. Të lutem, kjo është domethënë trishtimi më i madh që ka ndodhur për mua në botën jo politike shqiptare, domethënë, në këta që duhet të ishin po. zakonisht elita dhe shpresa jonë, ja, kush janë këta? Po, Bleon, ajo është shfaqje e gjithë strukturës universitare dhe akademike. Domethënë, ti ke bërë shkollën në, në Shqipëri, në Shqipëri gjithmonë të mbyllin gojën profesorët, në sensin që vijnë me duar në xhepa, një pjesë nuk vijnë mësim, të bëjnë presion përmes notës, ta shesin, pra është, domethënë, gjithmonë, si thua, gjësë së re, gjësë që kërkon të punojë, të, të, të krijojë, gjithmonë i kanë vënë, si thua, frenat, sepse ashtu tregojnë fuqinë e tyre se nuk kanë fuqi tjetër. Duhet kuptuar Bleon që unë tek ato emra nuk kisha problem në qoftë se njëri është shkrimtar i madh. Në qoftë se dikush flet bukur dhe është orator shumë i mirë. Por shkenca ka parametra. Shkenca ka strukturën e vet vlerësuese. Dhe këtë unë dua të ndaj në shoqërinë shqiptare. Të jesh shkencëtar do thotë të kesh publikime në revistat prestigjioze, pra që indeksohen, të kesh le të themi prezantime në konferenca, të kesh grante kërkimore që ke marrë, pra të kesh bërë punë kërkimore. Po çfarë ndodh në Shqipëri? Të gjitha institucionet që ne kemi, duke filluar nga Akademia e Shkencave, nga Universiteti i Mjekësisë, Universiteti i Tiranës, universitetet private, botojnë revistën e tyre shkencore. Vetë shkruajnë, vetë vlerësojnë veten, vetë quhen shkencëtar. Oh, zotri burr. Ku ka më mirë? Ku ka më mirë? Domthon, imagjinoje veten tënde, të kishe shtëpinë tënde botuese, të vlerësoje, të shkruaje vetë, të vlerësoje veten vetë dhe t'i thoshe njerëzve unë jam më i mirë dhe më mirë se unë s'ka, se e kam vlerësuar, domethënë unë jam parametri vlerësues. Çfarë perversiteti, imagjino çfarë ekstaze kalon ai tipi në atë echo chamberin e vet që vetë ka thënë fjalën vetë korrigjon dhe vetë ndihet mirë sa i mirë. Pikërisht, dhe unë këtë ngrija si shqetësim, për shembull, ë në ndër ata figura kishte edhe disa uh, gjuhëtar, pra persona që studiojnë uh, gjuhën shqipe. Dhe ata persona kanë mbaruar gjuhë letërsi. Njësoj si zoti Dalipaj që akuzon. Pra, si zoti Dalipaj ka mbaruar gjuhë letërsi dhe ata tjerët kanë mbaruar gjuhë letërsi. Nuk kanë publikime, kanë të, të dyja palët kanë libra që kanë shkruar nga shtëpitë botuese shqiptare. Dhe njëri i thot, ti nuk je shkencëtar, po e mbyll gojën, ndërkohë që ti ke probleme me veten tënde. Madje zoti Dalipaj nuk ka as titull akademik, nuk ka nuk është as anëtar i akademisë, kurse ti ke këto dhe je njësoj si zoti Dalipaj. Pa pa unë nuk unë nuk jam këtu të vlerësoj, domthon në në radhë të parë duhet të të qartësojmë diçka, unë nuk jam këtu të vlerësoj historinë e gjuhës shqipe se nuk e kam atë ekspertizë. Më kupton këtu nuk e nuk hyj dot. Po unë hyj të them më tregoni parametrat shkencorë tuaj që të ne ne si shoqëri të kuptojmë. Ai të duket, domethënë nga ana e këtyre, domethënë para se para se ti t'i biem t'i biem gozhdës që duhet. Për sa i përket po. Dalipaj dhe gjithë këtyre, le të themi, si t'i quajmë këtu në një mënyrë që mos t'i ofendojmë. Pseudo gjërave apo ku di unë, le të themi teorive. Ta, po. ta, le ta quajmë teori. Ë për pavar as unë nuk jam i fushës, bile nuk kam nuk kam lidhje fare me atë gjë, por që s'e di, mua më duken shumë të vakta, domethënë duken kështu si wishful thinking, domethënë si si të duken ty? Uh, unë të them drejtën nuk hyj fare në debat, uh, mund të lexoj ca gjëra për kënaqësinë time, madje kam faktikisht një person që unë njoh që ka dhe background matematike, pasionant, pasionant e gjuhës shqipe, më ka çuar një material, ka përgatitur vet gati 260 faqe ku e zbërthen gjuhën shqipe në mënyrë matematikore dhe të, dhe përpiqet të shpjegojë për shembull Biblën përmes gjuhës shqipe. Uh, unë e lexoj si një qytetar, e lexoj si thua si dashamirës i i i, i leximit e tjerë e tjerë, por nuk jam në gjendje të vlerësoj dhe gjykoj në rast se ajo qëndron nga ana shkencore. Këtë duhet ta ta fusësh në kanale dhe në kritikën shkencore, pra kolegët në atë fushë ta vlerësojnë. Pra, po kjo nuk na bën ne të, do nuk nuk ka shoqëri demokratike që ndalon njerëzit të krijojnë. Çdo njeri është i lirë të krijojë, pastaj e tregojnë si thua koha dhe vlerësimi standard në rast se këto teori qëndrojnë apo jo. Pra, në qoftë se zoti Dalipaj apo X apo Y kanë mendimet e tyre, le t'i zhvillojnë, është ajo gjuha e komunikimit që përdorin të rinjtë thuq MCQ ku di a, ku di unë se që M M M M V po. mirëmbrëma etj etj. Në qoftë se zoti Dalipaj krijon këtë gjuhë për Shqipërinë, bravo i qoftë, ka arritur fenomene të jashtëzakonshme, Uh, por kjo nuk është shkencë, kjo që do të duhet të kalojë në filtrat e shkencës për të thënë nëse është teori që qëndron apo jo. Ne uh, Bleon, është shqetësuese që elita shqiptare uh, ngrihet për të, le të themi, bllokuar një zë që nuk është, do nuk nuk zë asnjë pozicion institucional në momentin që ne flasim, ndërkohë që politikanët tanë thonë gënjeshtra 24 orë në 24 dhe nuk shqetësohen në asnjë moment. Korrupsioni galopant, universitetet janë shkretëtirë. I ke dëgjuar ndonjëherë këta intelektualë kërkojnë fonde për kërkim shkencor? A i ke kërkuar në a i ke dëgjuar ndonjëherë të kërkojnë standarde që të kemi universitete cilësore? A ke a, më minimale të kërkojnë godina. Shumica e këtyre universiteteve s'kanë godina, janë si kioska apo hotele. Dhe kjo të fillojmë se fundja fundit në uh, si thua degradimi i medias është i lidhur me nivelin arsimor të shoqërisë shqiptare. Domthon atë nivel arsimor kulturor kemi si shoqëri dhe prandaj ecim dhe themi marrin klikime, marrin pëlqime. Bëj këto lajme në Zvicër apo Gjermani për shkak se ka një nivel më të zhvilluar, nuk i shikon, nuk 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 i lexon apo i dëgjon ose shumë pak. Të tallin, në të përmendësh diçka të tillë, për shembull të tallin edhe herën e parë, herën e dytë të vjen turp, domethënë të përmendësh gjëra të tilla. Unë e përmend vetëm një fakt, e kupton se shiko këto gjëra që dalin këtu, këto teori edhe të tjera të tjera, domethënë. Duke me qenë uh, se se shkollat fillore në Shqipëri janë deri në orën 11 apo 12 po janë në Tiranë tash që nuk nuk bëhet as mësimi i plot. Duke qenë që ai sistemi i shkollave i i, i nëntëvjeçares edhe i gjimnazit është ashtu si është, për mos të hyrë fare pastaj në fakultete të tjera. Ne arrijmë në një pikë, e ke parasysh ku uh, është një djalë që paradite edhe pasdite prashit barin, edhe në darkë bën poste në TikTok që uh, nga shqiptarët kanë dalë çdo lloj populli i mundshëm që edhe në Mars, që kemi shkuar edhe në Mars, që se ti nuk e di ne kemi shkuar në Mars dhe jemi kthyer prapë. Edhe pa, unë jam unë e konsideroj veten patriot, ndoshta ndoshta si, si, për mirë apo për keq, edhe pak më shumë se sa patriot. Po, edhe kjo po, është jashtëzakonisht shumë e dëmshme, se po, në një situatë të tillë, në, edhe në gjeopolitikë edhe kudo që është Shqipëria, domethënë, të dalësh me teori të pavlerësuara idiote, për shembull, një që të do të keqen, X pa, nuk po e definoj po. fare. Domethënë të këput. Ai të mbyll, ta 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 djeg karrierën, siç i thonë kosovarët, domethënë. I thonë aty mbaron punë me atë. Edhe kjo është jashtëzakonisht shumë e dëmshme. Shumë dakord. Vlon, të jesh patriot nuk do thotë krijosh teorira që rrisin, që shkojnë në ekstreme. Të jesh patriot do thotë të ndërtosh shtet. Në qoftë se unë si, si Taulant, ti si Bleon, rrimë dhe punojmë, ndërtojmë shtet, ky është patriotizëm. Se të gjitha shtetet fundja fundit janë rritur mbi nacionalizmin, po kanë nacionalizëm të shëndetshëm. Domthon, po të shikosh Zvicerani e vlerëson produktin e vet, produkt më të mirë se yni nuk ka, po punojnë për ta për ta bërë një gjë të tillë. Kurse ne punojmë për të mbushur mendjen shqiptarëve që një gjë funksionon, kur fundja fundit arritja e një shteti është të shkojë përtej kufijve të vet, përhapi kulturën e vet në kufijtë e e e, e tjerëve. Dhe ajo që ndodh me shoqërinë shqiptare që ne jemi pushtuar nga kultura italiane, jemi pushtuar nga kultura uh, greke në disa rajone, nga nga kultura turke dhe uh, këto kultura po mbysin çdo gjë që ne kemi si traditë dhe kulturë tonë individuale. Ne flasim dhe gëzohemi që uh, kemi gatimet më të mira dhe turistët janë kënaqur me gatimet tona, ndërkohë që gatimi shqiptar nuk renditet në asnjë prej listave botërore të rankimit të ushqimeve, se po kjo ka vetëm pizza e pasta e para fare. Po pa pa vajtur tek rankimi, e ke parasysh? Po e kam fjalën, kjo do të thotë të jesh pa, patriotizëm, të ndërtosh shtet që t'i lësh t'i t'i japësh shoqërisë vlera dhe identitet. Në rast se një shoqëri nuk për, nuk ka vlera që e identifikojnë atëherë bëhet shumë e vështirë dhe ky është problemi jonë. Fundja fundit shteti është si një kompani, nëse ti nuk beson te kompania, sikurse nuk besojmë ne te shoqëria tek demokracia shqiptare, te shteti shqiptar sot, atëherë largohesh nga kompania. Një kompani e bën fuqishëm vlerat që tek tek e cila njerëzit bashkohen. Dhe neve na mungon ky identitet për shkak sepse politika shqiptare e ka shkatërruar dhe rrënuar në mënyrë të vazhdueshme dhe një nga, si thua, formimet e këtij identiteti ndodh pikërisht në shkolla. Prandaj gjitha shtetet investojnë në arsim. Sepse aty formon ë të gjithë, si thua, profesionet apo edhe mendësinë që ti do të ndërtosh tek brezat e rinj, qoftë për mirë, qoftë për keq. Disa shtete shfrytëzojnë për keq, siç është Shqipëria apo apo Korea e Veriut, disa shtete siç është janë pjesë e Bashkimit Evropian, shfrytëzojnë për që, për të ndërtuar shtetin e tyre. Ë për për të rikthyer asaj ë le të themi kryqëzatës tënde. Ë në kuptimin e mirë, se ka disa njerëz që e kuptojnë si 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 gjë të keqe kryqëzatën, është neutral. Ëm um, për një njeri që nuk i përket botës akademike, për një njeri që nuk ka shkruar ndonjëherë punë, nuk ka bërë asnjë diplomë bachelori, as masteri, asnjë gjë që. Thjesht një njeri po që po dëgjon valla. Por pse që ka kaq shumë problem, domethënë mos mos kër, uh, mos pasja e kërkimeve shkencore nga këta profesorët edhe pseudoprofesorët, mos publikimi në revista dhe kryesisht domethënë plagjiatura. Çfarë problemi ka? Ku qëndron, domethënë ça ça shkakton kjo gjë? Unë po jap një shembull të thjeshtë në plon. Nga ndryshon një mësues matematike nga një pedagog i matematikës? Domethënë, sot në Shqipëri, të marrësh një mësues të matematikës është i njëjtë me pedagogun apo profesorin e matematikës në, në, në shkencat e natyrës. Pse njërin e quajmë profesor, tjetrin e quajmë mësues? Unë këtë dua diferencoj uh, në do në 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 shoqërinë shqiptare. Domethënë, ky profesor i matematikës duhet të kishte formuar, duhet të kishte bërë punime shkencore, të kishte ndërtuar teorira të reja, të kuptonte se si ishin zhvilluar ato dijet e matematikës, se po nuk i dinte si janë zhvilluar, nuk edhe nuk edhe i ndan dot me shoqërinë apo me me nxënësit. Pra, duhet kuptuar që mësuesi mëson disa koncepte dhe i përsërit ato koncepte dhe nuk është i detyruar dhe nuk merret me krijimin e njohurive të reja. Kurse ai profesori i matematikës ka ndërtuar koncepte të reja dhe krijon, si thua, vazhdon krijon dhe mësuesit në mënyrë të vazhdueshme përditësohen që t'i marrin ato njohuri të krijuara nga ky profesor dhe nga profesorët e tjerë. Dhe në këtë mënyrë jep fuqi zhvillimi që dija të mos ngelet uh, në vitin 1990 zhvillimi, po të vazhdojë çdo vit me njohuri të tjera. Është si puna e shkencës. Uh, domethënë ne pamë me Covidin, dilte një studim, e ja përdorim këtë testin. Vinte një studim tjetër që tregonte një test më të mirë. E heqim këtë testin, po përdorim këtë testin tjetër. Vinte një studim që thoshte kjo barna nuk funksionon, e hiqnim nga protokollet. Kjo është të merresh me shkencë dhe kjo neve na mungon si si shoqëri. Ë uh, si shtet që uh, lidhet me çdo gjë që ne funksionon, ky kompjuteri, laptopi, ky programi që ne po përdorim sot, uh, të gjitha janë bazuar në investime shkencore, pra në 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 metodologjinë shkencore janë zhvilluar, pra ka pas shkencëtarë që kanë zhvilluar këto koncepte me të cilat ne punojmë dhe jetojmë sot. Uh, dhe bëj një ndërprerje të vogël me që më më me që më përmende me që përmende kompjuterin dhe këtë gjë që po përdorim sot duhet të falenderoj të gjithë mbështetësit në në Patreon sepse më në fund arritëm të bënim me lekët që janë mbledhur nga donacioni. Sa gjë e bukur është kur krijon diçka nga zeroja që s'ia ke idenë fare, unë kam qenë edhe rënd në fillim mezi flisja, edhe me kalimin e kohës fillon njeriu mëson, korrigjon veten, korrigjon, bën kritika etj etj. Edhe me mbështetjen e, e personave, domethënë në, në Patreon arritëm të bëjmë edhe një abonim në Riverside që në mënyrë që të gjitha regjistrimet jenë më të pastra dhe me kështu kështu që shumë faleminderit pa ju pa juve kjo nuk do ishte e mundur. Po mirë e thash. Edhe shiko, mos është mbase edhe e lidhur me faktin ta Taulant që ne në Shqipëri Jemi mësuar që për një punë që bëjmë, duke filluar nga fasoneri, nga kamarier, nga banakier, nga bujk etj etj, jemi mësuar që do bësh këtë punë edhe kaq, do ta hajë dikush, domethënë. Këtë pjesën do ta do, do dikush do përfitojë në kurrizin tënd, edhe ne e kemi të mirëqenë. Dhe kësisoj ne nuk e kuptojmë që të marrësh një titull doktorature, masteri, me punën e një afrikani apo një indiani që e ka bërë diku tjetër, neve kjo na duket tejet normale, e kupton sepse ne e kemi në përditshmëri këtë. Kupton ti po po përfiton, po përfiton në kurrizin e një tjetri. Po, po mirë, s'ka gjë se ja do marri, një ku diku do të ku ta marri, ja çik nga ky, çik nga ai, s'ka. Kështu bëhet. Se është mentaliteti, jo, sa e keq është si gjë. Për shembull, unë unë e them në këtë lloj mënyre brutale se se kështu është vërtetë, kështu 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 e shikon njeriu normal, edhe është për të ardhur keq. A, është, është shumë e vërtetë, edhe unë madje edhe me disa miq që po bisedoja, po i thosha se më thonë për shembull që Taulant e përsërit shumë herë këtë plagjiaturën, plagjiaturën. Për një person që e kupton vlerën e shkencës, nëse dikush ka bërë plagjiaturë, tregon gjithçka për atë person, nuk kam nevojë fare të di për atë person më shumë, se do të thotë që gjithçka në jetë e bën në të njëjtën formë. Në qoftë se ti ke, ke, ke mashtruar në sensin me, e, me dijen, pra e, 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 e quan ose përvetëson diçka që e ka bërë tjetri, do thotë që ti gjithçka në jetë mund ta bësh në mënyrë të ngjashme, duke filluar që nga puna që ti bën etj etj. Sepse duke u vendosur në një pozicion ku ti nuk i ke aftësitë, atëherë do shfrytëzosh të marrësh dhe të vazhdosh të përvetësosh duke shkatërruar në radhë parë veten tënde dhe në radhë dytë funksionin që ti po bën. Dhe këtu është gjithë problemi, se ne kemi shumë Don ministra të cilët kanë kopjuar dhe të japin mend që ti je origjinal. Ne kemi shumë kemi dhe drejtues programesh që uh, si thua motivojnë njerëzit si të jenë të drejtë etj etj, ku ndërkohë kanë uh, mashtruar me e, edukimin e tyre dhe duke treguar që kanë mbaruar andej këndej ndërkohë që kanë bërë punë të tjera dhe nuk janë marrë me edukim andej nga ka shkuar. E pra, don uh, kjo ka arritur në një fazë aq të lartë sa kur ti shikon realitetin e sotëm të ngjan një që, njësoj si vargjet që bënte Gjergj Fishta apo edhe Migjeni. Pra është e njëjti, uh, si thua, është i njëjti realitet, kur lexon vargjet e tyre ti thua prit, është viti ku ne jemi sot apo është disa dekada më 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 parë. Ë uh, dhe kjo është kjo është problemi i madh sepse Neve faktikisht Blom uh, po na largohet potenciali më i madh që ka shoqëria shqiptare që janë të rinj. Uh, në qoftë se një shtet i largohet ky potencial, atëherë uh, në mungesë edhe të reformave që do e nxisnin këtë potencial të mbajë, atëherë është i destinuar të, të shkojë drejt rrënimit. Uh, sot numri i pensionistave po rritet më shumë krahasuar me numrin e lindjeve apo me numrin e personave që do bëhen krah punëtore nesër. Dhe rrjedhimisht do jetë një do e vështirësojë edhe më shumë gjendjen në rast se ne nuk fillojmë të veprojmë uh, si shtet. Edhe mban mend dukej si dje ajo koha ku thoshte Shqipëria vendi më i ri i Europës që kanë më të rinj, më të ardhmë, më, më të barë. Ne kemi plakjen më të shpejtë të Europës për momentin që ne flasim. Kjo për shkak sepse gati çdo vit nga Shqipëria largohen rreth 40-50 mijë veta, ki parasysh me dokumenta, se ata pa dokumenta nuk kapen në sistem. Dhe pjesa më e madhe e këtyre 40-50 mijë janë moshë e re dhe për më tepër janë dhe moshë e kualifikuar. Dhe ki parasysh se çfarë dëmi i madh është kjo për shoqërinë. Pra ti ke investuar para për ta ndërtuar këtë kapital, pavarësisht se sa të zhvilluar e ke, dhe ja jep një shteti tjetër dhe i thuaj urdhëro merre, ke dhe potencial të ri dhe të kualifikuar dhe nuk ke shpenzuar asgjë. Ndërkohë që shteti shqiptar me të gjithë pjesën e diasporës që vjen e marrin kualifikime, në vend që të bëjë reforma stimuluese që t'i kthej, i vë pengesë, ku edhe diplomën e, e, e Gjermanisë thotë unë nuk ta njoh se jam më i mirë vetë, jam shtet më i fuqishëm që është Gjermania. Gjermania, e kupton? Gjermania e kontrollojnë të tjerët ato. Ore, një pyetje nga fundi i sallës, domethënë, no pressure, nothing. Po si i bëhet hallit, më? Çfarë do bëjmë? Ku do ku do vemi, ku do mbytemi? Unë uh, shpresën uh, për momentin Shqipëria ka një shpresë që është sistemi i drejtësisë. Uh, sigurisht që unë nuk jam ndër ata që besoj që uh, një sistem do pastrojë 100% uh, si thua situatën, se kjo situatë që ne jemi ka shekuj. Do ne kemi shekuj që investojmë në këtë errësirë që ne kemi dhe do duan vite që të distancohemi nga kjo errësirë. Në qoftë se sistemi i drejtësisë funksionon dhe përpiqet të pastrojë një pjesë të politikës dhe mënyrës se si funksionon shteti, atëherë ne do fillojmë të kemi shtet. Njësoj sikurse ka ndodhur me Kroacinë, me Singaporin. Singapori 40 vite më parë ishte një shtet që vuante më keq se Shqipëria, por në një periudhë shumë të shkurtër ndodhi që u futën shumë politikanë në burg dhe filluan të investonin në arsim. Dhe ne jemi në atë fazë ose me atë shpresë që mund ndodh. Dhe unë uroj shumë të ndodh. Ë uh, dhe uh, pastaj ka të bëjë edhe me uh, ndërgjegjësimin të të vetë ne shqiptarëve që duhet kuptuar që shtëpia, pra shtëpia jonë, nuk rregullohet nga komshia. Unë nuk di që të ketë qytetar në Shqipëri që thotë që shtëpinë do ma rregulloj komshia. Shqipërinë e rregullon vetë ai që e, e ka shtëpinë, pra që janë zot. Në qoftë se ne nuk fillojmë të kuptojmë fuqinë tonë që ne kemi në shtëpinë tonë për të marrë vendimet në shërbim të zhvillimit tonë, atëherë sigurisht që nuk kemi për të sjellë zhvillim dhe unë besoj që kjo është vetëdija dhe vetëdija për të për të vlerësuar atë që ne kemi dhe për të ndërtuar diçka më të mirë në shtëpinë tonë. Uh, për shembull, po shikoj uh, se unë gjithmonë i lidh gjërat me me arsimin sepse është fusha që unë njoh më shumë dhe. Nuk jam gjitholog që të flas për të gjitha uh, fushat. Uh, për shembull sot ti shikoje që uh, u promovua me të madhe se do na vijë një kolegj uh, në Tiranë. Uh, dhe u, u, u si thua promovohet nga shteti jonë si vlerësimi i ndërkombëtarizimit si dhe një arritje e madhe për shoqërinë shqiptare. Dhe faktikisht ky është një koncept i gabuar sepse ti duhet të investosh në universitetet shqiptare në mënyrë që ato të bëhen konkurrente të tërheqin ato të huaj që të vinë dhe studiojnë, njësoj sikurse vemi ne në Gjermani, në Zvicër, sepse kjo do të thotë ndërkombëtarizim për ty si shtet. Pra ti si shtet ke ke arritur të kalosh kufijtë e Shqipërisë dhe ndërkombëtarizuar sepse ai e vlerëson dijen apo uh, profesionalizmin që ti ke. Ndërkohë që neve dhe ato lekë që kemi, në vend që t'i hedhim të krijojmë uh, si thua një shkollë të mirë uh, të të uh, të të drejtave europiane në Universitetin e Tiranës, ja japim këto lekë një kolegji që është i huaj dhe që në rankimet universitare është më keq se dhe themi Universiteti i Prishtinës. Ë uh, por Shiko, kemi këtë, kemi këtë Vleon që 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 të vazhdoj edhe pak në po, këtë. Po. Është është problemi i inferioritetit që ne kemi. Ne vlerësojmë çdo gjë të mm. huaj. Ne vlerësojmë çdo gjë të huaj. Mjafton të jetë italiane, mjafton të jetë gjermane, mjafton të jetë zviceriane dhe çdo gjë jona është e keqe. Edhe po shko në Gjermani, mjafton të jetë italian. Po. po shko në Gjermani, është ky fenomen? Jo. Shko në Zvicër, është ky fenomen? Jo, është e kundërta. Ë dhe kjo duhet të fillojë të ndryshojë. Unë nuk them që të të krijojmë si thua artifice dhe nacionalizma për gjëra që s'i kemi, po të fillojmë të vlerësojmë dhe të ndërtojmë mbi ato që kemi. Taulant dielli duket që në mëngjes. Tani, në një shtet, se ne po flasim me ti me të drejtën tënde, domethënë piketove problematika, domethënë që janë fikse precize, nuk ka nevojë për interpretim fare, janë ashtu siç janë edhe kjo është, pse edhe pse është gabim. 100% saktë. Edhe e thjesht e kuptueshme. Por tani, si mundet që një nënë që një nënë 30, 50 vjeç, sa mund të jenë nënat që e kanë uh, djalin për të për të shkuar në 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 gjimnaz ose për të shkuar në shkollë të lartë, të mendojnë këtë lloj problematike kur në qoftë se kanë, domethënë, rastin e tyre në jetë që kanë fëmijë më të vegjël, mund të kenë fëmijë fillore, për shembull, sistemi në një pjesë të mirë të shkollave të Tiranës, unë fëmijë nuk kam, po im vëlla ka, edhe në debatet e tilla ose le të themi në biseda të tilla i shkon mendja robit edhe projekton në të ardhmen. Po ta çosh një fëmijë të vogël në shkollë, në 11 e gjysmë mbaron. Ja atje se ëma do të lejë punën, do të bëjë rrugën. Ta marri fëmijën, do ta çojë në një institucion privat, ta mbajë derisa të mbarojë punën. Se ai është avokat, ajo është në biznes. Po. Nuk mund të lëj të gjitha gjërat të bëjmë jetën stop në tash se do ham. Do ecim dita ditës. E tani ky institucioni që do ta mbajë fëmijën derisa ta të mbarojnë punën, domethënë kushton minimalisht ose le të themi pak më shumë, sepse në, në qoftë se do ta shkonte në shkollë private komplet. Në një shkollë private po. do ta mbante nga fillimi në fund. Tani, Në qoftë se që në fillim jo domosdoshmërisht të rrish më, më gjatë në shkollë të bën më të mençur. Këtë nuk kjo është un jam jam shumë dakord. Un jam shembull i gjallë i pikërisht gjës të kundërt. Por në, në sidomos në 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 qytete si Tirana, edhe në një në qoftë se ne duam të ecim më përpara, do të ecim pak më shpejt, do të shpejtohet jeta edhe gjitha tjera të tjera. Një grua, një nënë, një femër apo nuk e dim tash, unë nuk mbahem shumë për political correctness, po që një individ që ka një fëmijë, i duhet dhe lehtësia por i dheut nga duhet të jetë infrastruktura e tillë që e, e kupton tani ti sa mund shkencëtare mund të kemi humbur nëse s'kishte ku lë fëmijën ajo. Domethënë, po. është është një gjë edhe edhe fundi që duhet të them për ato që të të qëmtoj pak mendjen tënde është se Ne kemi probleme shumë të thella në sytë e mi të paktën që në gjenezë, e kupton, kur nuk funksionon mënyra që të një të jetë për një periudhë të gjatë në shkollë. Kurrikula jonë është skandaloze për shembull, nuk ka qelluar rasti, isha herën e fundit në shtëpi pastrova librat, se i mbante mamaja, kush e di kujt i do i duheshin, e kam këtu akoma. Më që nga klasa e 4 e 5, e ke parasysh. Edhe po. kam hapur gjëra janë, domethënë, o zoti i madh, ku ku thret jam nuk dua të futem fare në detaje për ato. Po përveç kurrikulës, që unë nuk jap dot asnjë lloj mendimi, se nuk e kam kapacitetin uh, akademik apo të kërkimit atë pjesë, po për pjesën e organizimit e kuptoj. Pjesën e infra, infrastrukturës është gjë që do më prekë edhe mua nesër pas nesër, po a bëri mbar Zoti të kem familje, do më prekë edhe mua direkt nëse do jem atje. Edhe këto gjëra i kupton gjithkush. Është tjetër gjë se çfarë do vendosësh brenda në libër, po Duhet të ketë një lloj standardi libri. Është tjetër gjë se sa çfarë do mësojnë ata, po duhet të ketë një farë lloj ndarje të mirë, duhet të ketë një farë lloj aktiviteti, do ta bëjmë çik më të më të bukur o burrë i dheut, se shumica e edhe këtej nuk e duan shkollën. Gjithë e kemi kemi qenë në atë periudhë që na dukej shkolla e shpifur, na dukej kështu ashtu. Po e, e ke e thirrur mendjet. Shqipëria është predominanca më e madhe. Është turp. Po, Blon, kjo ka ardhur nga fakti që shteti ka heq përgjegjësinë uh, mbi, si thua, investimin tek fëmijët dhe familja. Ë, uh, sepse shteti duhet të lehtësonte sikurse e, e, e shikojmë në shtetet europiane që shkolla mund të zgjasë deri në orën 4, të qëndrojnë aty dhe më pas kur mbaron punën shkon edhe e merr. Uh, dhe kjo më pas ka të bëjë me faktin që uh, don uh, politikat që ndërton shteti në afat gjatë. Ne si shoqëri mendojmë sot për nesër. Dhe politika mendon jo sot për nesër, por edhe sot për sot. Do në shon si për shembull 4 vite kur të bëhet ajo zgjedhja e ardhshme sa shirita ka për të prerë, nuk shikon ndërtoj shtet ë uh, uh, dhe uh, dhe të të si thua të jetë i qëndrueshëm uh, në kohë. Dhe uh, dy pika të përmendja unë te arsimi për shembull, uh, nuk e di a e di, po në Tiranë për shembull, çdo familje ka apo s'ka fëmijë, paguan një taksë për arsimin. Dhe a e di ti që ajo taksa për arsimin ka shkuar për incenerator? dhe incenerator nuk kemi. Do nuk është ndërtuar asnjë shkollë e re dhe bëhet fjalë për miliona euro. Uh, dhe e dyta, ti përmende kurrikulat. Pa e di ti që në 5 vitet, 10 vitet e fundit që ne kemi përkthyer, siç e përmend kryeministri, emrat e mëdhenj botëror të Oxfordit e tjerë e tjerë, Për shembull, lëndët si matematika janë marrë uh, për uh, le të themi studentët e gjimnazit dhe të vjeçares ja është marrë matematika një personi që përgatitet për elektricist apo për uh, hidraulik, pra që është matematikë shumë bazike sepse nuk i duhet. Ne kështu e ndërtojmë dhe gjimnazistin më të mirë. Pra, ka një degradim të përmbajtjes së arsimit që reflektohet më pas në rezultatin e PISA-ve, e PISA që ne e pamë, ku uh, të, uh, fëmijët shqiptarë ishin me rënien më të madhe dhe më drastike në uh, Europë. Uh, dhe kjo ka të bëjë me keq investimin dhe unë nuk dua të hyj në ato teoritë konspirative, por kam të drejtë uh, të, si thua, të aludoj që shteti jonë është keqdashës ndaj arsimit. Fakti që ne është qartë, nuk është teori po, konspirative, ajo është fakt. Fakti që arsimi ka degraduar më keq se në kohën e Enverit, do thotë që ka shkatërruar arsimin. Se sot faktikisht arsimi është më i degraduar ndonëse në kohën e Enverit. Në kohën e Enverit, si thua, kishte rregulla për mënyrën si funksiononte arsimi, sot s'ke është Domthon ti shikon një fëmijë në TikTok që në orë të po, mësimit është perëndimi i egër, është free for all. Është pikërisht dhe këtu shteti është, si thua, i ka bërë një dëm shumë të madh shoqërisë shqiptare dhe që lidhet më pas me shikimin e arsimit si një hapësirë për militant. Pra, uh, merr drejtora militant, mësues që i fut në fushat, që i sjellin vota, uh, jep diploma pa fund, pavarësisht se s'kan asnjë vlerë me qëllim që të, të stimulojë ata patronazhistët, persona që i mbledhin njerëz dhe ka prishur gjithë si thua sistemin e vlerave të një shoqërie. Po edhe un kam faj. Të gjithë. Nuk dua të largoj, nuk dua të largoj vëmendjen nga shteti, po ideja është që janë bërë gur në veshka, ata nuk e kupton, janë aq aq fundërina, domethënë dhe është aq e qartë, sidomos për njerëzit që e vrasin pak mendjen, saqë kjo është fakt i kryer edhe unë mundohem që mos t'i përziej shumë fakte të kryer. Ajo çka më kam vënë re unë është që More, po ne nuk e duam veten o burrë dheu. Ke parasysh. Po si më zotri i dashur në një shkollë kur fëmijët mbaro, si mbaroka fëmija shkollën në orën 11 e gjysmë, valla. Ça mësoka, po pse me ça wifi mësoka këta vetëm me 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 val. Si nuk bëhen Ore minimumi të ishin dalë tre prindër. Nuk po themi të gjithë prindërit e, e fëmijëve, po tre prindër, tre gra, nuk bëheshin dot aty tre burra, nuk bëheshin dot deri ato thoshin ore dale valla ça na bëtë valla, se kemi jetë. Jo. Të është kemi arritur këtu o Taulant. Pse? Po sepse pse jemi kështu? Sepse ke parasysh shoqëria shqiptare është përballur me me dështime të vazhdueshme dhe kur ti një një person e, e godet në mënyrë të vazhdueshme, atëherë thuaj prit në një ambient që un jam i sulmuar, nuk jam i e, nuk nuk aftësitë e mia nuk duhen, nuk vlerësohen, atëherë është edhe e shëndetshme të largohesh, ë? Është si të jesh në një lidhje toksike me një person që as nuk të do, të përpiqet të të bëjë të keqen dhe rrjedhimisht ti duhet të ndahesh nga ajo marrëdhënie në mënyrë që të funksionosh. Ë uh, problemi është që siç e thotë, më duket mos gaboj Ismail Kadare, që thotë që. emigrimi nuk është zgjidhje në vetvete, mund të jetë një zgjidhje e përkohshme. Dhe ne e vuajmë gjithë, do ose një pjesë e jona, se unë nuk mund të përgjithësoj, ë uh, do në shoqëritë ku ne shkojmë, uh, sigurisht që ti uh, duhet të jesh në do duhet të mësohesh me kulturë, një kulturë të re, me një gjuhë të re, uh, me mënyrë të, të re funksionimi, duhet ndërtosh një strukturën tënde të re nga e para, uh, dhe në shumë raste duhet t'i përballesh çdo gjë i vetëm. Një gjë që në shtëpinë tënde, pra në Shqipëri, nuk nuk do ndodhte sepse ke ke familje, ke ke një një uh, si thua, është në gjuhën tënde, një shoqërinë etj etj. Uh, dhe unë besoj që edhe ne si uh, emigrant uh, kemi patur një faj në këtë kulturën e përgjithshme që është ndërtuar. Sepse nga problemi i inferioritetit gjithmonë emigracioni promovohet si diçka pozitive, ku vuajtjet nuk ndahen, por thjesht nga uh, nga ajo që ne duam tregojmë s'ka si Gjermania, nuk ka si Zvicra. Ndërkohë që në Zvicër nuk do të gjë njeri e burr. Jo, ja, jam shumë dakord, po po them që ka ndodhur si fenomen. Ishte si puna e emigrantëve që vinin nga Greqia që gjithmonë shisnin mend pavarësisht se në në shoqërinë greke kanë qenë gjithmonë diskriminuar dhe ndoshta nuk kanë pësuar zhvillim kulturor më shumë se ne shqiptarët që jetonim në Shqipëri. Po ishte thjesht ai statusi. Si thonë bukur, si thonë bukur shqip. Është thjesht ai statusi që na jep fakti që ne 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 jetojmë në një vend të huaj dhe ajo na jep një, si thua, është një status që ne e shesim. Ndërkohë që duhet ishte krejt e kundërta. Uh, dhe besoj që kjo ka filluar të ndryshojë tani që po largohet një brez që është edhe i edukuar dhe që kërkon shumë nga vetja dhe ka shkuar me uh, don me premtimin që prit se bota jashtë është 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 si thua është parajsë etj etj dhe kur vjen atje shfaqet përballesh me një realitet ndryshe nga ajo që të është komunikuar. Ë uh, kjo nuk do të thotë që uh, uh, si thua një eksperiencë jashtë nuk është e shëndetshme, unë jam ndër ata që gjithmonë besoj edhe në shtetin më të zhvilluar të jesh, është shumë e mirë të kesh një vit, dy vite apo edhe tre vite në eksperiencë pune apo akademie në shtete të tjera, kjo sepse të ndihmon të hapësh si thua, vizionin tënd, të shikosh një kulturë të re, të shikosh një qasje të re, është si të punosh me, si thua, me 5-6 disiplina, ku nga çdo disiplinë ti ke mundësi të marrësh një diçka, ë dhe por aman nuk duhet parë si thua ë si një gjë e, e, e përjetshme. Unë besoj që ne duhet do në moment që merr diçka dhe ke zhvilluar diçka nga ana profesionale, ke arritur të shikosh një kulturë të re e zhvilluar, atëherë mund të vish dhe ta zhvillosh edhe në në Shqipëri. Dhe mos të shikohet kthimi në Shqipëri si një dramë e madhe dhe kjo vjen edhe nga kultura jonë. Kur vjen unë sa herë që vija nga Zvicra dhe pija një kafe tek le të themi kafja e lagjes ku prindërit e mi jeton, dhe takoja njerëzit dhe u ktheve ti po ç'bën. Dhe i thosha më fal, ja u ktheva në shtëpinë time, ti duhet të është mirë se erdhe dhe ndë, dhe rri, të rrish sa më gjatë, më kupton? Që këtu fillon që këtu fillon problemi. Që aty i ik plako, ik edhe mos e kthej sytë mbrapa. Pikërisht. Uh, apo ajo tjetra që uh, dhe kjo vjen pastaj po me sistemin e korrupsionit e tjerë e tjerë, për shembull si ai fenomeni që kur dikush bëhet drejtor, urimi i, i që i bëjnë të tjerët është bravo se do do vjedhësh ca lek. jo, jo vetëm ajo, po, mos bëft vaki, mos të bëj vaki që ti të vesh, domethënë edhe të mundohesh të të sjellësh një standard të ri, edhe të heqësh dorë si rasti në fjalë, apo të të heqin nga puna, thon, Eh, gjynah i shkreti, as për veten e tij nuk dinte. As për veten e tij nuk dinte. Eh, i mefshtë. E kupton pra, tani, po, prandaj është. Po, po, uh, këtë duhet ta ndryshojmë se unë shoh për shembull që uh, brezi jonë është edhe më ndryshe, se nuk kemi rritur me si thua me atë kornizën e komunizmit që janë rritur prindërit tanë. Uh, edhe fakti që ne kemi jetuar jashtë, uh, si thua, kemi akses të celular, uh, jemi më të hapur, pra shohim se çfarë ndodh, nuk jemi të izoluar. Unë kur herë e parë që kam pas celular në jetën time ka qenë mos gaboj në 2012-ën, uh, apo internet kur kam qenë uh, në gjimnaz që ishte me atë të Telekomit që ja bënte ping dhe pagoj 1000 lekë ora. dhe unë nuk nuk dinim shumë se sa dije sot, se sa din të themi uh, të rinj sot. Uh, pra nuk jemi të izoluar dhe kjo është edhe një gjë e mirë. Pra, për shembull, një gjë e re ti sot e përçon shumë shpejt krahasuar me vite më parë. Dhe në këtë kontekst unë them që ë uh, duhet duhet të luftojmë. Duhet të luftojmë. Great power comes great responsibility se ti vërtet thua që ne kemi internet më të shpejtë e 5G, iPhone 14, 15, 16, po në vend që ashtu shikojnë TikTokera duke pirë kokainë në banjo, e kupton? Po kjo kjo ka të bëjë kjo ka të bëjë me shtetin, se shteti duhet të ketë pak një një filtër kontroll. të të situatës, e kupton? Nuk e, ka pasur shumë drama nga nga rrjetet sociale, domthon që kanë e, Po se fillon nga shtëpia mos e një baba që është i korruptuar që merr 5000 lekë te gjendja civile apo merr 50000 lekë diku apo 100000 lekë diku, sa do ti i thoj fëmijës që rritu të keqe babai, të keqe nëna, mos u bëj kështu, mos u bëj ashtu. Kur je po po në nder po muhabetit, që po qeni vet, që dardha në po dardhë. Leon kemi një problem sistemik se ishin të njëjtit individ që në komunizëm nuk vidhnin. Atë thuaj. Domthon Ah, spiunonin, spi, spiunonin, po nuk vidhnin. Po. E, domthon edhe prandaj them është problem sistemik. Nëse njëri person uh, vjedh, unë nuk e kam me atë person, unë e kam me sistemin, mua më vjen keq sepse është domthon sistemi e ka degraduar ku ai person është gjith, gjithashtu përgjegjës, por në një sistem të shëndetshëm ai person do do ishte gjithashtu i shëndetshëm. Ë uh, dhe në momentin për shembull kur um, le të themi atakohen figura të caktuara, ne duhet të luftojmë që të të, të rregullojmë sistemin që e ka lënë atë person të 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 kalojë në atë situatë. Pra, në rast se dikush për shembull le të themi ka bërë plagjiaturë, atëherë eja të ndryshojmë ligjin apo rregullin, si ta ndalojmë këtë gjë. Për shembull, ne studentët kur u ngritën protestë kërkuan sistemin antiplagjiaturë. U vendos sistemi antiplagjiaturë, u bë një uh, projekt pilot dhe ç'ndodhi? Ai projekt pilot kapi nga le të themi 30 doktoratura që u futën në screening, 20 dolën plagjiaturë dhe rektorët për shkak se ishin dhe vetë thanë nuk na duhet më, nuk na duhet më sistemi. Oh. dhe e hoqën. dhe e hoqën. Pra, uh, kjo është, uh, në qoftë se ne do ndër, do e mbanim sistemin dhe të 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 bënim presionin, atëherë do ndodhte më pak. Uh, dhe këtë uh, kjo kjo duhet të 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 shohim, domthon uh, duhet të krijojmë si thua uh, të luftojmë për të krijuar për të përmirësuar sistemin me qëllim që atë hapësirë që sistemi sot e lë të mos ndodh. Pra në rast se për shembull ka protokolle mjekësore, nuk e lë abuzimin që farmacisti apo mjeku mund të bëjë me dhënien e barnave të pa uh, lejuara apo të pa autorizuara. Në qoftë se le themi ne do vendosnim spitalet, t'i akreditonim spitalet që janë në Shqipëri, përfshirë ato private, nuk do kishim kioska spitalore ku çdo kush bën reklama në televizion. A ça kanceri është ajo që ka çdo çdo cep një klinikë private, çdo cep. Pikërisht. Edhe mundësisht e di, edhe shumicën e kohës nuk i gjen se ata janë në spital akoma, mbarojnë turnin, po, pastaj vën atje. Po, ki parasysh nuk janë të akredituara, nuk janë certifikuara. Pra, shteti nuk e ka certifikuar uh, që të uh, dhe ç'ndodh, duke lënë që duke uh, domthon ty të duket si liria ajo që të jep shteti, po faktikisht shteti të ka inkriminuar, sepse ai faktikisht në çdo moment shteti mund ta mbyll dhe mund ta vendosi përpara po, po. përgjegjësisë ligjore. Dhe kjo uh, kjo është kur ti nuk ke ndërtuar sistem të shëndetshëm. Që unë nga njëra anë nuk e vras shumë mendjen për ata tipa, mirë t'i bëhet atyre një orë përpara, mua unë ma po ka nuk... shpifur, unë kam më thënë, ma ha mendja se një pjesë shumë e madhe e shqiptarëve dhe unë kam probleme shëndetësore dhe familjarët e mi kanë pasur shumë probleme shëndetësore dhe kanë lënë lesht. Patjetër, që po sot mund të kishin filluar të blinin një shtëpi apo një gjë tjetër, i është dashur që për gjërat e tjera nga që kjo shëndetësia falas që se po më vjen tash po. të them gjëra që nuk duhen thënë, ka vajtur në atë pjesë, domethënë që një njeri që nuk ka ndonjë pasuri të madhe ose ndonjë kapital të akumuluar, domethënë ato pak shpe, pak kursime që i kanë mbledhur me një qëllim diçka tjetër, për një kohë, le të themi 2-3 mujore, t'i zeroj komplet vetëm që të vazhdoj në atë rrotullën e hamsterit edhe të punoj prapë që edhe prapë të sëmuret edhe prapë t'i hedhi lekët atje. Po, po Bleon e, e ka lënë shteti. Në qoftë se shteti do vendoste rregullat e lojës, prandaj ke shtet, të vendosi rregullat e lojës. Në qoftë se shteti nuk vendos rregullat e lojës, çdo kush e folëm atë edhe i huaj të vinë në Shqipëri të njëjtën gjë bën. Po. Nuk është se bën ndryshe. Don edhe ka treguar koha që uh, edhe investimet e, e huaja kanë qenë me korrupsione masive. Nuk është, domthon e lejon sistemi. Më thuaj kush është edhe mbreti e do atë dhuratë. Mund të ketë pasuri të jashtëzakonshme dhe kjo është nëse edhe uh, don të mjekësia, mjekësia mua më vjen shumë keq që sulmohen figura mjekësore pavarësisht uh, se edhe e meritojnë të ndëshkohen. Problemi është që ne nuk kemi ndërtuar sistemin. Domthon, uh, sot askush nuk flet që në fakultetin e mjekësisë apo në universitetin e mjekësisë nuk vijnë pedagogët në mësim. Pra, ti nxjerr një mjek që nuk ka bërë mësim apo praktikë klinike. Askush nuk flet që ne kemi një universitet privat në Shqipëri të huaj që nuk ka klinikë dhe nxjerr mjek. Kupton? Askush nuk flet. Domthon ky do ishte një skandal, domthon një një skandal shumë i madh. Ë, uh, domthon ai ai universitet privat nxjerr mjek me një diplomë të huaj dhe ndërkohë në letra supozohet ka një spital, por realisht nuk ka spital. pra kjo është ë uh, si thua uh, sistemi që ne kemi ndërtuar. Po mos ka humbur pak ky ta themi në mënyrë të thjeshtë ky shpirti i sakrificës vëlla, që të dalë njëri e thojë, ok, unë do e mbas këtë vendin e punës, po do e them të se mu plasi shpirti, nuk e mbaj dot më brenda. Do protestoj për këtë gjë ose ku dëgjon, do e lë punën sot për këtë gjë. Domethënë, le ta humbas punën, le të ndodhi kjo, le të ndodhi ajo. A mendon se ka është zhdukur kjo, është pothuajse inekzistente secili thotë po, të ha unë, po hëngra unë jam rregull. Po jo, un un jam i mendimit ndryshe që ka shumë veta që janë e, e, ka ndodhur që e kanë refuzuar, si thua, korrupsionin. Dhe prandaj janë larguar jashtë Shqipërisë. Nëse nuk don të gjithë ne që jemi larguar, jemi larguar se nuk e kemi dashur të bëhemi pjesë e sistemit. Nëse sot ka largim masiv të mjekëve, nuk është se mjekët largohen se nuk bëjnë pasuri në Shqipëri. Po, po që për lek. Më beso një mjek në Shqipëri bëhet më i pasur se në Gjermani. Do të krahasosh se sa merr një mjek në Shqipëri me mënyrën se si funksionon sistemi, është më i pasur se sa një mjek që punon në sistemin shëndetësor gjerman. Po pse largohet? Largohet se nuk do të jetë pjesë e, e këtij llumi të mënyrës se si ne funksionojmë si shoqëri. Pra, ka shumë veta që i thonë jo. Po ndoshta mënyra se si ne duhet të themi jo është që të ngrihemi dhe të bashkohemi që ta ndërtojmë këtë gjë brenda sistemit tonë, shtetit tonë dhe të mos shohim vetëm largimin si mundësi. Ë uh, dhe unë e kuptoj që uh, duke qenë se sot uh, le të themi distancat janë afruar, ë uh, lëvizja është bërë më e lirë, madje edhe shtetet e zhvilluara nga që kanë nevojë për fuqi punëtore apo profesione të caktuara, uh, shumë gjëra i kanë liberalizuar dhe rrjedhimisht bëhet shumë më e lehtë për të thithur një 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 potencial jashtë vendit. Dhe këtu duhet ndërhyj shteti, por shteti ynë nuk ka nuk ka aspak dëshirë, madje përkundrazi merr emigrantët që i vjen një shteti dhe i sjell në shtetin e vet. Por se ne i herdhëm asaj tepsisë rreth e qark, rreth e qark, rreth e qark, që ta fusim thikën në mes atje. Përveç këtij aktivizmi që më ha mendja ti me shpirtin tënd e bën se nuk nuk ke ndonjë, le të themi, nuk merr ndonjë gjë nga mbrapa direkte materiale që të ndihmojnë për kohë. Në një plan tjetër ke ndonjë gjë në këtë në këtë xhungël, në këtë kopsht blühende Garten me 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 figura të reja që premtojnë që do bëjnë Shqipërinë edhe Europën, domethënë. Nuk të ka vajtur në mendje? Ose të ka vajtur në mendje dhe e ke i ke bërë suppress, e ke ulur apo ke ndonjë farë lloj dëshire, ke qëllime, domethënë si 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 është gjendja për momentin? Ja, më bëjnë shumë veta pyetje, a, a pse nuk i futesh politikës? A, unë jam ndër ata që mendoj që jo gjithçka në jetë arrihet përmes politikës. Dhe si thua, ky është modeli që unë kam dashur të tregoj në jetë. Ë që të hysh në politikë, unë jam ndër ata që besoj që ti duhet të të, të kesh arritur diçka në jetë. Pra, duhet të jesh i zhvilluar nga ana profesionale, të kesh ndërtuar në aktivitetin tënd profesional dhe pasi ke pasur arritje profesionale dhe ke zhvilluar, atëherë ke edhe diçka çfarë t'i japësh shoqërisë. Pra, sepse në atë mënyrë je dhe i pavarur. Pra, unë nëse flas sot, flas sepse kam arritur në atë stad që jam i pavarur, nuk varem nga shteti shqiptar apo nga një shtet i caktuar. Si thua, jam uh, garanti vetes në funksionin e, e garantimit të, të veprimtarisë time. Dhe rrjedhimisht kjo më bën të fortë që uh, nuk e vras mendjen apo nuk kam nevojë t'i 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 servilosem dikujt për të arritur diçka. Uh, dhe prandaj për shembull, këshilla që i jap çdo personi është që puno dhe me veten tënde, investo me veten tënde, ë ë kaloj dhe ato dështimet, mëso nga ato dështimet, ë mo, mos u ndalo asnjëherë, pra mos i lejo ato të të, të demoralizojnë, me qëllim që ti dhe të jesh aq i aftë sa mos kesh frikë të thuash të vërtetën. Dhe kjo neve na mungon si shoqëri. Pra, ne flasim aq shumë për politikën, sa çdo urim suksesi e bëjmë të lidhur me politikën. Ndërkohë urim suksesi do të do të thotë që të arrish në shkallën tënde profesionale gjërat më maksimale të mundshme. Pra në fushën time, të jem nesër një anëtar i akademisë apo të kem zhvilluar një metodologji të re, a etj etj. Dhe duke ardhur sërish tek pyetja se çfarë dua të bëj unë në jetë, është në në momentin që flasim, po investoj si thua në krijimin e një sistemi të ri të edukimit, të të, të edukimit në përgjithësi, që po e zhvilloj në Zvicër, sepse kam një pasion për arsimin, kam një pasion pasion për ndarjen e dijes dhe dua ta lehtësoj atë gjë, dhe njëkohësisht të vazhdoj me aq sa mundem që të jem një zë kritik për t'i dhënë shoqërisë shqiptare një hapësirë të re dhe uroj që edhe zërat e tjerë të bashkohen për të ta të të punuar të gjithë që ta nxjerrim Shqipërinë nga errësira që i ka pllakosur me intelektualizmin. Të jetosh në vitin 2024 dhe të mos dish nga e dallon një profesor nga një mësues, do thotë që ne ende jetojmë në vitet 1900-1800, sepse në atë kohë ishin në situata të tilla. Të të flasim për shembull për uh, unë një kuriozitet po të them uh, ne flasim sot e kemi sot në këtë vit vitin e gjuhës shqipe duke u nisur edhe nga peticioni uh, dhe gjithmonë festojmë 7 marsin si uh, dita e, e mësuesit e gjuhës shqipe po faktikisht ka një profesor që është me origjinë shqiptare që është në më duket në uh, Cagliari, mos gaboj, pra në Itali, që ka të dhëna që shkolla e parë shqipe është hapur nga arbëreshët në vitet 1580-1590 dhe faktikisht ajo duhet festuar si dita e e e, e gjuhës e, e gjuhës shqipe. Pra kemi aq shumë ne si shoqëri për të mësuar për veten, me qëllim që të kthehemi te identiteti jonë dhe në këtë mënyrë për të besuar në ato në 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 vlerat që ne kemi për të ndërtuar një shoqëri të të ardhmes që është e bazuar në arsimin, dijen dhe dashurinë për njëri tjetrin. Lon, ne shqiptarët, për shkak të një politike përçarëse, e urrejmë njëri tjetrin sot. Pra, po më thoshe një takova një artist dje dhe më tregoi një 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 histori ose nuk e di se domethënë se s'po i gjej një fjalë tash në gjuhën shqipe, ëm um, ku i kishte ardhur mbreti dhe merr dy shqiptarë dhe i thotë çfarë do. Dhe shqiptari i parë thotë që dua një lopë për fermën ku kam, do më jepte këto të mira, këto të mira etj etj. Dhe fton shqiptarin e dytë dhe i thotë dhe i thotë që shiko, ky kolegu jot kërkoi këtë, ti çfarë kërkon? Unë dua ta t'i heqësh lopën atij. dhe, dhe pak a shumë kjo është historia, pra ne si shqiptar ë nuk e duam arritjen e njëri tjetrit. Dhe unë për shembull kur shikoj edhe në qarqet universitare ku kam punuar, unë shikoj nëse shefi është italian, pothuajse të gjithë janë italian. Nëse shefi është grek, pothuajse të gjithë janë grek. Ama po qe shefi shqiptar, rrallë gjen që të jetë një shqiptar. Ndërkohë që ne duhet të investonim sepse është kapital dhe duhet të jetë kënaqësi që ë uh, si thua, atdhetari jot po zhvillohet. ë uh, dhe këtë ne duhet ta ndryshojmë. ë uh, të ta duam njëri tjetrin, të ta gëzojmë arritjen e njëri tjetrin dhe ta shtyjmë njëri tjetrin për të zhvilluar më tej. Mos ta shohim arritjen e, e njërit prej nesh si e, një formë për ta ulur poshtë atë person. Fjala jote në vesh të Perëndisë, o Taulant. Themi ne nga Berati të ngrëntë goja mjaltë për atë punë, po unë mendoj se është një rrugë tejet e vështirë. Po që mos të mbaj më një merak Po. Më, më pyeti një, kam një, një shok që punon ndihmës kuzhinier, edhe më tha, pyet Taulantin cila është pjata e tij e preferuar shqiptare. Uh, pjata ime e preferuar është pastiçja. Dhe uh, faktikisht është edhe, si thua, është gatimi më i mirë që unë mund ta bëj vetë. Uh, don kudo ku kam jetuar, kur mblidhja miqtë e mi uh, internacional dhe shqiptar, pastiçen e bëja vetë. Dhe uh, gatuaj pjesërisht, gatuaj pjesërisht, uh, kam disa gatime që i gatuaj, uh, dhe kur kam dëshirë dhe kohë të lirë e bëj, por që nuk jam specialist për pastiçe. Nuk je po. specialist ose do kërkosh kam dëgjuar fjalë të mira. Ja kush e femrave edhe çfarë thamë deri tani ose të bësh pastiçe tash, si bën të gjitha. Jo. Pastiçen e bëj dhe e, kam marrë gjithmonë fjalë të mira. Dëgjues, shikues të dashur, kjo ishte biseda jonë. Juve dini që ju ka dalë kohë përpara në në Patreon, kështu që nëse keni dëshirë edhe nëse mendoni se është diçka e bukur edhe diçka le të themi larg atyre 10 minuta pushimeve për ku di unë vaj olime dhe çka kanë qenë ata kur kemi qenë të vegjël. Duke folur ashtu siç i mendojmë ne, mund të na mbështesin në Patreon, I don't know, ka 200 lloj gjëra i keni në description, YouTube membership, bëjmë një coffee, coffee, shumë gjëra të tjera, por më e rëndësishmja, si gjithmonë dhe vazhdoj edhe stresoj që gjithë kohë si pikë është që në qoftë se ne thamë diçka që juve nuk ju pëlqen, bëni një koment, thoj, ore zotri, po mos është ndryshe. E kupton, le të shkëmbejmë. Këto këto që thash, sidomos unë për Taulantin nuk di gjë, po për këto që thash unë sidomos ato që thash unë nuk i di unë, janë të sakta apo jo. Kështu që le ta bisedojmë. Qofse ka ndonjë gjë gabim, lëshoj një koment, tregojani dikujt tjetër, hapni një debat, flisni me me miqtë tuaj, flisni me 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 shoqërinë tuaj, me nënën, me babin, me kushëririn, ku dëgjon. Hajde ta provojmë mirë, se nuk i dihet ç'do të del ndonjëherë. Kështu në këto lloj gjërash domethënë fjala ndjek fjalën edhe mbase del ndonjëherë edhe normalisht edhe rritemi edhe mundësohemi edhe ja mbushim mendjen prapë edhe Taulantit të të, të na vijë përsëri. Se bëj shaka se erdhi me me pyetjen e parë dhe ishte një nga reagimet më pozitive që kam marrë ndonjëherë. Unë unë falenderoj dhe është është kënaqësi, është kënaqësi, unë jam gjithmonë i hapur të flas edhe për më tepër uh, kur flasim për platforma të reja që duan të krijojnë një hapësirë të re, uh, të pavarur, um, dhe ti personalisht që përpiqesh të të, të uroj shumë sukses edhe uh, i ftoj të gjithë që të bëhen pjesë e, e këtyre podcasteve që ti bën, uh, të bëhen sa më aktiv, se jeton dhe në Gjermani dhe je më i pavarur se këta të tjerët që jetojnë në Shqipëri. dhe jep më shumë zë, si thua, zërave që ndonjëherë edhe nuk janë të të, të ftuar për të thënë të vërtetat. Shpresoj, shpresoj që të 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 të, të afrohem aq sa më shumë të mundshëm, më duket se është pak pak më komplimentuese se sa e vërteta, po ai është le të themi një nga qëllimet e mia dhe e, vërtet me gjithë shpirt mundohem që si një Taulant që është studiuar, si dikush që mund të jetë nesër mbas teje, është mund të jetë dikush që vë tulla në në një mur, uh, unë mundohem domethënë që ta sjell fiks ashtu siç është dhe uh, pa e krehur, pa ja zbukuruar gjërat, po thjesht kjo është gjëja e vërtetë, çfarë do bëjmë ne me këtë informacion, ju mbetet juve që e dëgjoni. Kështu që unë të falenderoj edhe shpresoj që të shihemi të dëgjohemi herë të tjera. Ky episod përmbyllet këtu. Faleminderit. Faleminderit Bleon. Buçim në bu C H C H I. Bu C H I. Po, po.